Të nderuar qytetarë të Sarandës, të nderuar këshilltarë të Këshillit Bashkiake Sarandë, ju drejtohemi juve për të na ndihmuar në këtë situatë të vështirë në cilën ne ndodhemi si komunitet në Viciot. Është e vërtetë që fatet e njerëzve lindin bashkë me njerëzit, gjithashtu fatet e njerëzve shumë herë i kanë në dorë vetë njerëzit. Por ndodh edhe një fenomen tjetër, që fatet e njerëzve shpesh herë i kanë në duar të tjerë njerëz, si në rastin konkret që fatin tonë e keni në dorë ju, të nderuar këshilltarë të Këshillit Bashkiake. Ajo që ne kërkojmë është që të mos e aprovoni projekt ligjin që ju ka ardhur për ta votuar në datë 29 për sa i përket parkut fotovoltaik që duan të ndërtojnë në territorin tonë në zonën e Heremecit. Për këtë arsye me dorën në zemër, në shenjë nderimi, me dinjitetin tonë, as pak me nënshtrim, ju drejtojmë dhe ju themi mos e aprovoni këtë leje. Është për të mirën tonë vërtet, është për të mirën e gjithë komunitetit, është për harmoninë dhe paqen jo vetëm të Sarandës, por në përgjithësi të gjithë komuniteteve. Ju përshëndes dhe ju falenderoj.